Kënë youtubera, kënë gamera, mirë sërët në Gamecast TV, unë jam Eci, jam qëtu me ushtarin e vërtet, The Real Soldier, Arbër, si gjithë, Real G, Arbër, ata marim Martinin, a qka do na me bo, apo marim Snipin, pe testojnë pak Snipin, Gamer 98, Sniper, hade Martinit, hade se pe Martinit njerë, se uhabita. Uhabita? Uhabita. Pëmarim on, të marim pak pik, se prej që u po update-i në Battlefield mund dhe me shku tash level mund dhe me shku këse se cilin klas dërin 50 ku? Dërin 50 po dhe qëkjo shumë a që se mora pik të i ku as mora pik a? Ta shrypim far banese edhe luftojmë banese në li la La Banesa La Kulm që më pesgjidhi këtu këtë Banesi shala nuk më shetë dikush të hyp aaa e ku më zgjidh Banese në thuja Gjozyn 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 që kjo Bane ha shock shooter watching tash ku në shetë heavy tank enemy shock shooter. Ku? Tre! Zdi cilë me gjujt! Ka pëmërë asë njënin se ka të ke? Bra! Bra, bile një zhërt vendzira! Po e kom... Ka banesin e keqe! E, dhe një e heka! Që du ma mirë, ej! Hajtajt se ty të shojnë ma mirë aty, une këtu mujmë mu shefë në bas... E, dhe një! Që tre vetë veç shkun! Ra me t'i pa shpirt! Katër vetë, tu i nxhe, katër kufoma. Këtë kadare duhet kështu. Ja ube me njerin duhet pak. Nëse, aj që kam doket që kjo, kur pe largoj, u kam doket si si mu konë njeri. A i shtyten deri në funda? Gati. Ja dëjnë e kanë ata. Hajt qëta shpendrojnë e banesin ku kjetë ti a u largove ti a? Aha u largove, u largove e posh, dy veti posh po kjenë divizje që ta singuca qërë kjo me kalli ej e qa mi bo bacune a ta erdhen? Headshot ose ti shka e ke headshot taj zdija s'ka është ja futa pa ushal jo këtu këshur në për banesa po s'pesho kurkon qërë një sniperist që ty është në bas njo që të synin ta unë kësha zemrën qërë njo qërë qërë ta markirata kling jene kapa, miki ooo, ma nxeti njo turqisht ma ka nxe shumë jene ato në orbër di ik shumë jene ato në do të mus me najt dy vet njetin vend do të mu qu i këmër e rëqëtu men se me i ku në unë është drypa, unë është drypa a jo, ti është drype bravo tu gjerë kej kejt pas të oja se pas kanë marë ona se këmë dit po shkojnë e po dalë tjetër unë a jeme ndigju se a? Ti? Jo, pëse? Pëse ndive, bol mirë shkollat i ndive që ta? Jo, në qitë më televizor jëmë. E ta shë mune një vend. Edhe i mirë edhe i keqë. I keqë se erën.
Че той он тебе и бац. Че на нього? О, та! Хайце скиками їх ти. Скиками їх. Лівіз є шум, зорми в родикон. Мекі. Оооо! Січеш ваш лівіз є шум, зорми в родикон, ама кшту? Камундер ме кунгта. Бачам ки тут, о, бац, бац, ки тут, че ще то наш, то наш? Казоли, казоли, куку, етат ми киш ти е. Он прейти, бац! Ей, а скетингат ме я? Куи кем борбур? А чком те бъй, чак и мора, ки мора снайпачка? Ик! Пса ме ик. Ja, je brava, bravo, češ uvijem, uff. Hajte boj, on full bur. On je ni snajperist. Če raj? Viš kaj, jak mašike. To ja fus me mortar šo. Se kapi mortar ima. Se kapke mortar, bat. Če kaposke. E ka pas një prisnoj, po veqin 500 ma shumë ti. Po ik vlat, qëraj tu ik, budala. Veq me pas kjo snajp, me pas skupin i shkon të shumë i mira. Të do Martin Henry, ja? Ja, ja, është një me kësi. Që tu te bëj, jo në burë. Ta frujm njere bombe nështa. Dele i zëtnija që u më shef. Që gjujti gazin e, gjujti gazin. Qar baksuz jo mune mu kanë me mrat parin. A thësh? Qa ty mrendo, po dhe po e di qa ty është, se kom snajpin. Qa ty e kom. Qa shka me ma hek. U, ma hekin e. Ta heki që të snajp të marrë që të me... Aja, pas ka pas, ha? Mirë, ta shma mirë. Ka e në shef mërë vlo këta njerës? Del një pibire së të mirin se më të i lyp. Qëtash... Qërë një, qërë një, ej, ej. Bac një atë qëtu. Ku? Që qëtu që të shpi. Të bej, a? Mrojt, ja shi... Bas, bas në arbe koli! Ajo, Joni është. Po, a? Në kanë... Jo, është Joni. Për një me, a? Kushe koli! E kola! Mirja bune qenit. We have lost objective butter. They've overrun our positions! Take the objective! Duhesh mu kon ma i shpejt, o zamër, për snajp. Këtina ja buna se tu u gjujt me një kesh, kështu, bol për bol. Po shtaj një favorit që e koma e është i mirë, po... Ku e një këmë? Ku? Mirë se erdhe në video. Ja, një përshë... Në video? A përshë që u bojmë në video edhe pa ty, të kena trastu, tash ky, në idhnohet.
Si voli më kort. Oooo, që si hini lisi hongra plumë ftyrës. Ku? Ftyrës? Si rëp ashtu, atin, stsh! Që në njoni salak, ej. Po do ishin me ndru Suezin a pet. Mi ashtu edhe dy asif lamur, asli sa. Jo, qa po do me bo, eko... Po do me bo, brej! A njeri që aty apo mdo këtë mërgo? Jo mërë s'ka ka ko njeri. E që dojmë i bo? A dojmë i zga dhejnë Kosovë Suezina? Sling! Po mdo këtë që bo. Tejnë peja ti po mërë ishë. Tonë kësha faqen e majtë e! Forte kom qa një ha? Në faqet majtë. Që medik atje? Qish më ka kapë për... Që ku kam cilët njeri? Kam cilët... Shpejt që tu është ej! Nisë të nënë mëla energjin! Ik! Ik pështo bëzën! Shtraju që tu! Shtraju që... Aaaa, së mujta me pështo bëzën! Batske e dini së kanë avjen një hevi! Bash që tu ka avjen! U mbyt ma që të me koni, bro! Mu isha me ishë su me... Isha las ka pa kjo tank, po mdo këtë mu të mgjujt. Që ta shkur më vjen kështu si surprise. Surprise, mërë. Gaz, gaz, gaz! Ik! Më shkoj mapi tu ik! Bombja! Bombja! Halal i koft një unë qysh po pështoj kje vla! Veç qaj po pështoj kje? Kur kusht tjetër s'po pështon? Jo dini që farë paksu zhjo mune 100.000 vetë me konë që tu. Nëse vjen armiki i pari unë e shkaj. A e tu Ilis? Vala atona s'kem ka shkojmë të eja morë burë, se full njeri. Edhe i kem shty dejnë të dera shpizbu. Që së kaj ka plume e? Krejt, krejt veç. Niki ato me bajonet, ha? Qa po dush? Po, hajme. Eke. Yes! Uuuu, më burim të tynë veshkova, thash që po pështoj për paqë. E kompanja të shku të aja. Unë përshef t'i ka pisi. Lisi pisi. A dhe dhe që t'bë t'a marim burë dhe t'hecim pisujt. Unë peqeri dhe me peqeri dhej. Unë të i manda i të dali ashtë. Edhe plus një unë i mgjujke së mujti me vraje. Mushu energi më lëgur. Kuku e qeri dhej ne. Që su mranda është.
Da ogrzasz minę. Ale muren bojem. Ej, se dit se 2039 i kom dvrome me shotgun. Se jetene. E, tenka, bac. Kukusanjerja tona e. Kukusanjerja tona me mu. Just saw loading game. Alo e loading, a? Tak, ma mirë, ta kapke me restartu. U më shelë që derë. Bam. Qush ma kanë hek njerën që aty gjatë shpije. Qa më bëhune me shutgan me dalë në ledin me mqa njerëzit, a? Mytën e, para me ndo, te kapkja e anti-tank, bombja këta, kalin e kapi pas se myti. Hajtë se po viju në me ty shtu. Po që dhe një skuat hinave s'na drejt? Që e batë se, jena mi distynve jena. Ku jeni? Mytë e more mo! 700 pluma nuk e myti! Ju do t'dar kunder për t'o këtë. Jo mre, me ju jem. Që ty o t'i ka e, që ty është poshtë se e gjujta bomben. A s'u mundet mu me mvra gazi jema? Jo, po mre mu. Jo, lasa t'u mvra. Uga bova, e pash një snajt njëll. Në morën dhejen. Ko që snajperi atje? Dyjën. Një, mëtën. Se ka plumi i altis, lërg. Shkoj dhe një. Shkoni, deportoni. Ja kom hek bajonetën, shotgunit. E s'po muj me ngajt. Ma prejten. Edhe një o kam shefet këto unë amdogët. Sum shef mu. Tenken e kena të eja. Eja. Po të pres... Sunte. Backa jeni pash zote. Ej. Po fëllë një morë burë qka... Qka jeni shukat. Ej, në shpi mranda, në prak ju kena orda. Që tash kur më hekin mu, së në baksuz. A, ka një, që këtë ma shkel me tenë, që këtë ma shkel. A, e shkeli? Jënë që të tenë këshpej. Eja, po të presonte. Ja, fitum. Shok më mërmendit se u ka përgjë që kjo video, mos falë më bo, share, like, comment, edhe, shijen video në ashme.